Derbi i kryeqytetit Tirana Partizani rrezikon të shtyhet sërish por këtë herë për shkak të protestës që do të bëjë opozita ditën e njëjtë. Burime pranë drejtorisë së policisë së Tiranës kanë pohuar se forcat blu do të jenë të angazhuara tek protesta e orës 11 dhe nuk do të mund të marrin përsipër zhvillimin e derbit në futboll. Nga ana tjetër, nëpërmjet një deklarate në faqen e saj zyrtare në Facebook, klubi i Tiranës, që është edhe organizatore e kësaj ndeshjeje, ka deklaruar se skuadra po vazhdon stërvitjen, ndërsa drejtuesit e saj po marrin të gjitha masat që derbi të luhet në ditën e caktuar. Pritet që vendimi përfundimtar për derbin e shumë pritur të jepen të martën pas bisedimeve mes klubit Bardhë Blu dhe policisë së Tiranës.